Ndërprerja elektrike është shkaku kryesor i mos pagesës së punëtorve. Presidenti i shoqërisë së tullave Fabiona në Vorë Tofik Hyka është shprehur se protesta e punëtorve është e paligjshme, ndaj nuk mban asnjë përgjegjësi për sa ndodh jashtë mureve të fabrikës. Jashtë fabrike unë nuk maj përgjegjësi se ata kanë dalë në mënyrë të paligjshme në rradh parë. Unë gjithmonë i kam thënë punëtorëve të mi që kur keni probleme do të mblidhin aty te qendra e punës. Këtu e kam zyrën unë, edhe unë analizoj problemet që keni. Ha bravo. Prandaj, jashtë poso bllokut fabrikës, portës, nuk mund dilet në mënyrë paligjshme. Ka kod pune, ka procedura ligjore për grevat. Hash, qofse kanë ankesa të mëtejshme, mund t'i drejtohen gjykatës punëtorët. Hash, unë nuk maj asë një loj përgjësie për punëtorët, që kanë dalë në mënyrë paligjshme. Maj përgjësi për dytërimet që i kemi, dytërimet kanë një ko, një afat, një kontrat, pune. Për pagat e papaguara, ato përfshin vetëm 92 punëtorë që janë aktualisht në grevë, pasi pjesa tjetër e punëtorëve sipas fabrikës janë paguar. Lidhur me sigurimet shoqërore, presidenti i shoqërisë Fabiona u shpreh se ato nuk janë paguar vetëm për 2 vitet e fundit, por që do të paguhen kur fabrika të furnizohet me energji elektrike. Por këto fakte janë kundërshtuar nga punëtorët të cilët ndodhen në ditën e 8 të grevës së urisë. Ata thonë se për 2 muaj nuk janë paguar, ndërkohë që sigurimet shoqërore nuk janë derdhur nga shoqëria Fabiona që prej 7 vjetësh. Por pa më vonë në rrugët, pa më vonë librez në punës. Unë nuk dalë sëtë 100 vjetë një këtu. Këta të këtë edhe presidentin e Rëmlinës ta more veshtë, edhe gjithë qeveria. Ta ka mojë orë për fjallë 120, 130, asjes si ka mojë agjëm, e dhe planin 65%. Një rrugë, aj qesherake, sa as 200.000 lekë. Që punoj nga arkim, shkarkim tullësh, punën më të vështirë në fabrikë tullët, as 200.000 lekë nuk kam. Kurse më shumë ndikoj librez e punës, du librezën për 7 vjetë se nuk dalë, do dalë i vdekë për këtu s'dalë. Sa vjetë qeni? Jem 54 vjetë, jem prak pensionit. Pas më da 7 vjetë, do s'dalë pension fare. Por edhe gjendja shëndetësore përëndohet dita ditës. Brenda një ore për të marrë serum në poliklinikën e Vorës janë shoqëruar 5 grevistë. Sa do të zgjati greva, aq më shumë do rëndohet gjendja shëndetësore e tyre. Prandaj kush ka në dorë, qoftë qeveritarët, qoftë pronarët, të zgjidhin problemin dhe të mos sakrifikohen njerëz. Ndërsa pjesa tjetër e punëtorëve që ndodhen jashtë grevës, si edhe familjarët, kanë deklaruar se do të bllokojnë rrugën nacionale në rast të mos plotësimit të kërkesave.